sot jena mlal për me sensibilizu mediat dhe opinionin publik për këtë tanket bujt malë si a ban gjithë të dit në Shkoder, në mediat sociale, për largimin e 25 punojzve të repartit të laboratorit Spitalit Rajonal Shkoder. Ashtë një largim ku faktikisht ashtë në kuadrë të një koncensionit, të një kontratet koncensionare të lilur nërmjet Ministri I Shëndetësis dhe koncensionarit, disa firma të bashkë si, janë, si kanë marrat koncension. Por ky koncension penalizon 25 punojësit e Spitalit Rajonal Shkoder. Dhe, deri në ditët e sotme, këto punëtorë janë njoftu për marrjen e kësaj kontratet nga koncensionari, ku nër pikat e kësaj kontratet specifikohet që të gjithë personeli I laboratorit duhet të japë dorëheqjen nga vendi I punës, njëjtën kohë të dalin si punë kërkues I pa punë, dhe pastaj të aplikojë pranë koncensionarit për vendet e punës. Faktikisht, kja është një nisëm shumë e gabume, janë pika të pa bazume në ligjë, na përket kena dalë dhe do të dalim dërin fund që të zgjillet kjo qeshtje, për arsye se 25 punojës ku direkt kalon në 25 familje, do të mesin pat ardhunat që dëri tani I kanë pasur. Faktikisht, është një hile e përdorur nga Ministria e Shëndetësisë, kundrejt punëtorëve të Spitalit Rajonal Shkoder, si që ka ballë herë tjera. Në kujtume se ra me rahat gjithë ta kohë në Spitalin e Shkoders, po sot vjen bumi I mall, ku pretendojnë se 25 punojësit e laboratorit të japin dorëheqjen. Janë të gjitha pika të pa bazume në ligjë, të pa bazume në legjislacionin e punës të Republikë Shqipnisë, ku a kodi I punës, I cili flet qartë, për gjitha pikat kur duhet dhe kur nuk duhet që punojësit veproj, janë shkel direkt nenet 138, 139 dhe 139 fraksion 1 kodit punës, ku është për transferimin e nërmarjes. Çdo procedur tjetër si do të kryet, do të jenë zgjidhje kontratës në mënyrë të një anshme. Dhe këto punojës janë të mbrojtur me ligjë faktikisht, dhe absolutisht do të gjahet një pik, do të gjahet një klauzol nga koncensionari që këto punojës do të vazhdojnë punen aty ku punojnë në dërën ditën e sotshme. Për arsye se koncensioni po përdor ambientet e spitalit rajonal, po përdor po të njajtat struktura dhe normalisht duhet të përdorin dhe po të njajtit punojës se cilë kanë shumë vite që punojnë në atë detyrë. Faktikisht, na kena detyrim ligjor institucional që t'i vëm mbi tavolin të gjitha shkeljet që janë ba nga koncensionari. Faktikisht, në këtë pik nuk ka lidhje drejtoria spitalit, se po marshkas dhe nga deklaratat e drejtorit spitalit, nuk ka lidhje drejtoria spitalit. Kjo është një nisje me marrë nga Ministria e Shëndetësisë me koncensionarin, ku drejtori I spitalit I gardhë e pjekun puna për para, por gjithsesi drejtoria do të losin rolin e saj në vendimmarrje për largimin ose mos largimin e këtyre punojësve nga puna. Shpresoj që menimin e drejtorisë, e cila nuk ka kënë vogël gjatë gjithë kësaj kohet, të zgjillet edhe kjo mosmarrveshje që është nërmjet këtyre punojësve me firmen koncensionare. Ju falenderoj. Në lidhje me temën në fjalë, si që një dhe ju ndjeni e si shtalë dhe kolegu jem, unë si pozicion I kryetarit bashkimit sindikatë pavarët rajonit Shkoder dhe në rolin antarit komisionit gjitjes punësimit pranë zyrës rajonalet punësimit, e cilë shoj shkelje flagrande ligjore dhe primin që ka marë Ministria e Shëndetësisë e Mbrojtjes Sociale në dëm të 25 punojësve të laboratorit të Spitalit Rajonal Shkoder. Ju dini shikjoni edhe I fëmin klasë të parë, nuk do të kalon të letë këtë shkres që Ministria e Shëndetësisë ja delegon Spitalit Rajonal Shkoder. Shikoni se për ju lëzoj vetëm dy rashta. Në lidhje me ndryshimet në strukturën e ti organizative, Spitali Rajonal Shkoder ka njoftuar Federatën e Sindikatave të Punojësve të Shëndetësisë të Shkoder, gjatë cila s'është e vërtet, na kena bëha shumë takime me drejtorin dhe kena kundërshtu largimin e këtyre 25 punojësve
nga punët të laboratorit të Spitalit Rajonal Shkodër. Dhe shikoni që a thot, pamvashisht veprimeve të kryera, Spitali Rajonal Shkodër është i detyruar, e ka dhënë taksative, të bëjë shkurtime nga puna në numrin e punëzve të strukturës ekzistuese, brenda një kohe prej 90 ditëve. 90 ditë në fakt, ligjvendësja është e saktë, është e cilësuar në kodin e punës, por në këtë rast na shikojmë shkelje flagrante dhe këta punëtorë trajtohen si dele për shkak se ne e quajmë pushim kolektiv nga puna dhe zgjidhje kontratës kolektive të djanshme. Ju jeni ndjeni se na para pak kohësh Bashkimi i Sindikatëve të Pavarur në bashkëpunim me Sindikatën e Pavarur të punëzve të shëndetësisë të rajonit të Spitalit Shkodrës kanë nënshkruar kontratën kolektive e cila është detyrim ligjor të zbatohet deri në vitin 2022. Pra kontrata është në fuqi dhe Ministria e Shëndetësisë tu bën shkeljen e parë ligjore e cila do të trajtohet në mënyrën më serioze nga ana jonë dhe ne do ta ndjekim në të gjitha shkallët, në të gjitha rrugët ligjore. Shikoni dash këto po ju aparatçesi u mediave, shumë shpejt sa 25 punojës do të largohen nga puna. Dhe është e parë vërtet ajo që thot drejtori, sepse punojësit në rast se jepet PPP-ja që po ja shefsharin populli shqiptar PPP-ve, në rast se këta punojës, në rast se Spitali Rajonal Shkodër, laboratorin do t'a jap me koncension, bëhet delegimi i punojësve të pundhënës i ri, sepse kontrata delegohet tek pundhënës i ri. Na do t'a njëgëm rrugë ligjore gjithë sekundë për të zgjidhur problemin e këtyre 25 punojësve. Sepse nesër mbrapa, këto 25 punojës do të detyrohet shteti shqiptar ti trajtojë në skemën e lëmosh. Pra në ndihmën ekonomike pra. Është e pafalshme sepse taksat tona do t'i paguajnë. Shqiptarët do t'i hequn në kurriz një këta 25 punojës që do të trajtohen në këtë formë.